E qaj gol që ka ma bën me sy të unë ka marrë. Traklën edhe respektoj, edhe ja du zonin, edhe shumë kom qef me ja ni zonin Traklës. Nga i dila, nga i fis. Nuk qele gjo ma. Që jo po. Hajde se shpejt ki me morë gol 800 ti. Një me. Po. Po, no, i thonë ajo kom pas i këball burë. A të nërë ki bo si këball, a? Po. Pse, ku bedin që ki bo si këball? Pse kem pas i këball gjeneral në për çdo sfidë. Okej. Edhe kem pas i qashtu më prin fati. E qaj gol që ka ma bën me sy të unë ka marrë. Me cilën sy? Me sy të majtë. Dhe më thonë ti po thu Iqbal ki gjithë. Po tanë herë në jetë. Ta nërë një. Çdo sfidë kem kalu, edhe që to duhet kismet me pas Iqbal e me morë me çu për fshat Hërek Buçan. A që është pozitiv të gjithë? Tanë herë jam qështu, tanë herë jam pozitiv. I relaksum ku çona në 7 mëngjes, pe krevetit të këcy, dalë dhe dalë në borë. Çfarë këcimi bën? Valle, ja, valle kështu Rugovës. Oh, okay. Rugovës, edhe se kem qef bukur. Ma se i kaq pozitiv, po du me të vetë, çfarë superfuqie, për shembull, kishe dash me pas ti? Una, Superfuqi me pas. superfuqi kisha pas qef me pas me bo Kosovën një herë, qysh kum pas qef tana herë pe fillimit. Do më thonë, qysh u thonë, qysh kanë jep dëshmor gjak për këtë vend me konë e lirë, e do më thonë, e pastër çdo cep të Kosovës. Qatë superfuqi kisha pas qef me pas. A je i pajtimit? Jam i pajtimit edhe unë. Kosovën veç e kem të lirë. Ja, unë, tha, çfarë superfuqi nuk kisha pas qef me konë, cep më cep me konë. Apo Cep, konë, cep, okej. E na për këto përgjigj, çfarë muzike po një goj këlqeja pak? E për ty na i kena dy shpërblime. A, faleminderit. Shumë sa? Moj ato. Jo. Ha, kishë. Jo. E kena na për ty një 15 me 15 për Kastratit, merre. Edhe një pizza në Kastrati, kështu që vazhdo me lujtë se me 30 shtator. A ja dën zonin Traklës? Po, fort, E fort. mundet me ti në telefon. Traklën edhe respektoj, edhe ja du zonin, edhe shumë kom qef me ja ni zonin Traklës. A di me kjerë si Trakla? Pak ma mirë. Hajt. E, faleminderit shumë. Respekt, E vazhdo me lujt. A, faleminderit, respekt. Faleminderit shumë, faleminderit shumë.